Një person është arrestuar në Brooklyn në New York pasi i njëjti ka thyer me çekiç statujat e Papës dhe Nënës Terezë në një kishë katolike. Autori i sulmit po ashtu ka goditur me gur edhe dyert e kishës. Siç raportojnë mediat atje, statujat e Nënës Terezë dhe Papës në Avenue 20 në Bensonhurst pas incidentit janë mbuluar me copë të kuqe dhe dyert e kishës katolike romake të Shën Dominikut janë veshur me drasa. Tridhjetëvjeçari Randy Maldonado Avila pas këtyre akteve kishte vazhduar serinë e vandalizmit duke shkatruar një tabel në një stacion autobuzi, njofton më tej policia. Nuk dihen arsyet e zemrimit të 30-vjeçarit me figurat e kishës, por Avila nuk kishte precedent penal. Ai u arrestua rreth 15 minuta pas akteve shkatrimtare dhe u akuzua për shkelje vandalizmi, zotrim arme të ftohtë sipas policisë në New York. Ai mund të akuzohet ose për vandalizëm ose për krime urrejtjeje.